Një grupi kontingjenti të asgjësimit të municione dhe lëndëve eksplozive, gjatë kryes së detyrës së tyre, sot në orën 9:10, ora 10:10 në orën lokale, janë dëmtuar nga shpërtim disa municione të paplasura. Ngjarja ka ndodhur gjatë kryes së detyrës luftarake në bazën e NATO-s, ku ishte zhvilluar një stërvitje ushtarake një prej aleatëve tan. Nga ky shpërtim është plagosur dhe më pas ka humbur jetën nëntëtare Zarife Muharrem Asanaj. Të plagosur kanë mbetur komandanti i kontingjentit Major Klodian Nikola Tanushi dhe rreshter Julian Xhevat Kapaj. Sipas informacioneve që kemi deri tani, Major Tanushi dhe rreshter Kapaj janë në kujdesin maksimal të mjekëve në bazën Kamp Adazi në Letoni.